Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me lajme të orës 23 në RTK. Këtë edicion po e filloj me një ngjarje tragjike që ka ndodhur në ambasadën e Francës në Burkina Faso. Personat armatosur sulmuan në ambasadën franceze dhe zyrat e ushtrisë kombëtare në kryeqytetin e Burkina Fasos. Autoritetet pretendojnë se 7 pjestar të forcave të sigurisë u vranë dhe 6 të tjeru plagosën, por France Press që citon burimet të sigurisë flet për të pak të 28 viktima. Ndërka që raportohet të jenë vrarë dhe 6 agresor, ende nuk është e qartë se kush qëndron pas ngjarjes, edhe pse autoritetet janë pothuajse të sigurta se bëhet fjalë për një sulm terrorist. Pallati i Elizez bëri të ditur se presidenti francez Emmanuel Macron po ndjek me vëmendje zhvillimet, ndërsa shtetasit francez në Burkina Faso janë udhëzuar që të ndjekin këshillat e ambasadës. Në zonën e sulmuar janë dërguar edhe trupat franceze që operojnë në vend. Zëvendës kryeministri i Kosovës Enver Hoxha i ka dënuar sulmin kundër ambasadës së Francës në Burkina Faso, të cilin autoritetet atje cilësuan si akt terrorist. Hoxha i ka thënë se po i përcjell nga afër zhvillimet dhe se diplomatët e Francës atje dhe familjet e tyre janë në mendjet tona sonte duke dënuar aktin si të tillë. U kthehemi zhvillimeve në vend. Kosova vazhdon të ballafaqohet me reduktime të ashpra të energjisë elektrike. Në gjithë vendin sot ka pasur mungesë të energjisë elektrike për shkak se KEKU është detyruar të ndalë nga prodhimi bllokun B2 të termocentralit Kosova B për shkak të disa problemeve teknike. Kjo zhurmë me gjeneratorëve pothuajse është bërë përditshmëri e qytetarëve të Kosovës. Në shumë qytete nuk ka energji elektrike. Madje edhe aty ku energjia prodhohet. Banorët e Obiliqit thonë se ditët e fundit janë shpeshtuar reduktimet. Rrymën për në nolin, satët aki. Edhe në atë valohaj, ku të këmëra me paguve, edhe s'ko rrymë, edhe në atë valë. Valohaj për për nolet. Zajra për prishit, për ka prishit, dikone për nolet. Tëni për bëva kia të tërë nuk përrin ma shumë, për të përvjen ma shumë ti. Mungesa rrymës po shkakton problemet të mdha dhe bizneseve. Ata fajsojnë korporatën energjetike të Kosovës, por edhe kecin për mos përgjegjësi. Kemi ndërprerje të rrymës, çdo defekt që ndodhë termocentralen këtu tek ne, rishfaqen problemet kryesore këtu si banorë, si lokale afarist, une personalisht kam problem. Ndërkohë nëpërmjet një komunikate, Korporata Energjetike e Kosovës ka sqaruar mungesën e energjisë në disa qytete të vendit. Aty thuhet se për shkak të disa problemeve teknike në orët e hershme të mëngjesit, është detyruar të ndalet nga prodhimi bloku B2 të termocentralit Kosova B, i cili prodhon 250 MW për orë. Si pas KEKU-t, dalja kësaj njësie gjeneruese është bërë për qëllime preventive për të evituar rreziqet më të mëdha që mund të shkaktohen nga disa probleme të vogla dhe për të parandaluar ndonjë avari e cila mund të ketë pasoja të mëdha. Ministri i Shqyqëri Bytyqi nuk raportoi sot në mbledhjen e jashtëzakonshme të Komisionit Parlamentar për Arsim. A ishte ftuar të diskuton të lidhur me përjashtimin e Agjencisë së Kosovës për akreditim, nga Regjistri Evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë. Ndërkohë grupet parlamentare të LDK-s dhe vetëvendosje kanë dorëzuar kërkesë në kuvend për të mbajtur seancë të jashtëzakonshme lidhur me këtë çështje. Për këtë gjë ka reaguar edhe shefja e zyrës së Bashkimit Evropian, Natalia Apostolova. Mbledhja e jashtëzakonshme e Komisionit Parlamentar për Arsim ka dështuar që të diskutoj lidhur me përjashtimin e Agjencisë së Kosovës për akreditim nga Regjistri Evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë. Ministri i Arsimit, Shqyqëri Bytyqi, nuk i është përgjigjur ftesës me arsyetimin se janë duke shqyrtuar situatën e krijuar me kryeministrin e vendit Haradinaj. E kryetari i Komisionit Parlamentar për Arsim Ismail Kurteshi ka deklaruar se një takim kaq i rëndësishëm nuk do të mbahet pa ministrin Bytyqi dhe sipas të gjitha gjasave, mbledhja për këtë çështje do të mbahet më 6 mars. Ndërkohë, grupet parlamentare Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Vetëvendosjes kanë dorëzuar kërkesën në kuvend për të mbajtur seancë të jashtëzakonshme lidhur me përjashtimin e Agjencisë së Akreditimit nga Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë.
Shefi grupit parlamentar të lidhjes demokratike Abdullah Hoti në llogarinë e tij në Facebook ka shkruar se janë mbledhur 49 shkrime për ta mbajtur këtë seanc lidhur me vendimet arbitrare dhe jo ligjore të qeverisë që kanë quar në përjashtimin e agjencisë së akreditimit nga regjistri evropian i sigurimit të cilësisë në arsimin e lartë. Për këtë çështje ka reaguar edhe shefja zyrës së Bashkimit Evropian në vendin tonë Natalia Apostolova. Ajo ka bërë të ditur se në takimin me Ministrin Arsimit Shqyqëri Bytyqi është diskutuar edhe për çështjen e përjashtimit të Agjencisë së Akreditimit të Kosovës nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë së Arsimit të Lartë. Pavarësisht se Masht nuk ka konfirmuar të jetë diskutuar kjo temë, Apostolova përmes llogarisë së saj zyrtare në Twitter ka shkruar se është e shqetësuar në lidhje me përjashtimin e Agjencisë së Akreditimit të Kosovës në HR. Për më tej, ajo ka shkruar se kjo është një pengesë në sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë, shtuar se është e nevojshme që pavarësia e Agjencisë së Akreditimit të sigurohet përmes ligjit të ri për arsimin e lartë. E qeveria nëpërmjet një komunikate për media ka njoftuar se janë të pavërteta shkrimet e disa medieve për shkarkimin e mundshëm të Ministrit Arsimit Shqyqëri Bytyqi. Me këtë rast, qeveria e Kosovës bërë me dije se Ministri Bytyqi është duke vazhduar punën në përmbushjen e detyrave dhe obligimeve që i takojnë në pozitën e Ministrit Arsimit Shkencës dhe Teknologjisë, thuhet në komunikatën e zyrës së Kryeministrit. Por studentët janë ata që po shprehen më së shumti të shqetësuar me përjashtimin e Agjencisë së Akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë. Ata po thonë se u ka humbur vullneti për studime. Studentët e Universitetit të Prishtinës po shprehin pakënaqësi lidhur me përjashtimin e Agjencisë së Akreditimit të Kosovës nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë, EQAR. Largimin e saj e konsiderojnë të dëmshëm për të ardhmen e tyre. Edhe ashtu kemi sistemin e edukimit mjaft në një nivel të ulët, edhe largimi, ky largim ashtu ti në fakt do të dëmtojë më së shumti studentët e Universitetit të Prishtinës përkatësisht, për shkak se diplomat tona tashmë nuk do të kenë vlerën e njëjtë dhe nuk do të kenë pranimin në universitetet evropiane, edhe për neve që kemi synime më të gjyra se Kosovë, do më thënë synime evropiane, na vështirësohet puna që me po vetën në një treg ndërkombëtar. Po ashtu, studentët thonë se kjo gjendje i ka demoralizuar ata për të studiuar. Si diplom universitare e Prishtinës, do më thënë kam e vletë ma shumë që është e shtetit, se ka ata tjilë që kanë kurse për shamën me shkullën privat, po në një nërë që vlenë ma shumë kjo e shtetit. Për këtë arsye, besoj që kam e posë dhe tërheqit ash, që është shumë keqë, kam e ndiku shumë keqë, synë sy tonit, po dhe synë sy të botës. Ne nuk kemi të drejtë që dedoari mjash vendit që të kujmë punë tona. Në gjithë se si edhe si s'kemi vizat, edhe kjo në kanimus, që shumë keqët për neve studenta, pa vullnet. Studentët shpresojnë se EQAR do të shqyrtoj edhe njëherë antarësimin e Kosovës në këtë organizat. Kalimi i pakos së ligjeve në kuvend është jetik për sundimin e ligjit. Kështu tha gjatë takimit të pest për sundim të ligjit të iniciuar nga Kryeministri Ramush Haradinaj. Duke cilësuar 2018-ën si vit të sundimit e ligjit, Kryeministri Ramush Haradinaj tha se kjo çështje ende vazhdon të mbetet sfidë për vendin, por po punohet me përkushtim me gjithë aktorët me qëllim të përmirësimit të gjendjes. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Greg Delawi inkurajoi kuvendin e Kosovës që sa më parë ta kalojë në procedim paketën ligjore në mënyrë që të ketë progres në fushën e sundimit të ligjit, jo vetëm në planin e brendshëm të Kosovës, por edhe në rrugën e saj integruese. Ndërka shefja e zyrës së Bashkimit Evropian Natalia Apostolova përmendi rolin kyç të prokurorëve në vend dhe adaptimin e legjislacionit të nevojshëm për punën e tyre. E në fakt, çka ka bërë Kosova për ta luftuar korrupsionin si kriteri vazhdueshëm i vënë nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave dhe ecjen e Kosovës drejt strukturave euroatlantike? Raportet e fundit në këtë drejtim tregojnë se Kosova ka shënuar progres të lehtë. Kosova ka shënuar progres të lehtë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Së paku, kjo është një vlerësim e drejtorit të Agjencisë kundër korrupsion Shaib Havollit. Këtë kjo sipas tij bazohet në punën që po bën kjo agjenci dhe rastet të cilat i ka pranuar dhe dërguar në organet e ndjekjes,
si në polici dhe prokurorinë e shtetit. Megjithatë, sipas këtij agjencia që ai drejton, por edhe hallka të tjera si policia, gjyqësia dhe prokuroria nuk duhet të kënaqen me këto rezultate, por që lufta ndaj këtyre dukurive nuk duhet të ketë kompromis. Havolli ka treguar edhe numrin e rasteve që kanë dërguar në prokurori për shirkëtu edhe lëndët që kanë të bëjnë me korrupsion. Po prafërsisht gjatë vitit agjencia ka pranuar mbi 200 informata sa i përket çështjeve të korrupsionit dhe të natyrës tjera, të konfliktit të interesit, çështje të deklarimit pasurisë, ku deri më tash kemi dërguar mbi 100 raste. Tash këto janë statistika të përafërta, sepse statistika të sakta do të publikohen me 31 mars të këtij muaji. Kështu që këto kreqja i potencojnë statistika të përafërta. Tash kemi dërguar mbi 100 raste në prokurori dhe në polici për me kallëzim penal dhe për në polici për disa veprime shtesë. Prokurimi publik, si pas këti zyrtari, vazhdon të mbetet fusha e cila veqohet për keq përdorim të paras publike. Me gjithat, Havolli tha se që nga ndryshimi procedurave për prokurimin publik, vërejt një transparent më madhe dhe mundësit për keq përdorime janë më të vogla. A i tha se zyrtar të agjensis kanë shpëtuar miliona euro të bugjetit të Kosovës, duke dhe në rekomandime se tender të caktuar duhet të anullohen për shkak të kurdisjeve dhe të ndëshkohen zyrtarët e prokurimit në disa institucione. Megjithat, vërehet një përmesim në fushën e prokurimit publik, edhe pse vazhdimisht ka potencial që kjo fushë si fushë e zezë, megjithat, edhe vetë fillimi i prokurimit elektronik ka filluar që të rritë më shumë transparencë, edhe kontratat janë të publiku, kështu që shihet pak një farë trendi pozitiv. Ehat Miftare nga Instituti Kosovës për Drejtësi thot se lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vazhdon me retorikën e njëjtë që sipas tij profilet e larta janë të paprekshëm nga sistemi i drejtësisë në vend. Sipas tij, policia, prokuroria dhe gjyqësia duhet të jenë më efikase në luftimin e këtyre dukurive. Ajo që ka tashmë është bërë si një fenomen i ri fatkeqësisht në Kosovë, që kemi një amnisti të elitave politike, të elitës në Kosovë, që do të thotë se sa je në pozitë më lartë, sa je në lidhje politike të biznesit apo lidhje të tjera me, më thonë, politiken apo me institucionet e drejtësisë, atëherë do të thotë ti në mënyrë i paprekshëm. Transparency International ditë më parë në raportin e saj vlersoi se Kosova ka shënuar përmirësim në indeksin e perceptimit ndaj korrupsionit. Kjo e curi pozitive rendit Kosovën në mesin e vendeve me përmirësim më të dukshëm në rang global dhe i mundëson një përparim prej 10 vendesh në renditjen e përgjithshme, nga pozita 95 në pozitën 85. Kuvendi i Kosovës gjatë tërë ditës ka zhvilluar seancë parlamentare, por ajo që është vërejtur edhe sot është mungesa e kuorumit, edhe pse disa herë ju zhbërthirje deputetëve që të mos mungojnë në seanca. Kësisoj sot pjesa e paradites disa herë është ndërprerë për shkak të mos prezencës së deputetëve. Kuvendi i Kosovës ka kohë që ka paralajmëruar deputetët që të mos udhtojnë jashtë vendit, me arsyetimin se nevojitën që të jenë të pranishëm në sallë kur të votohet demarkacioni. Mirë po, ky vendim i cili është marrë edhe nga kryesia e kuvendit nuk u respektua nga disa deputet. Edhe në ditën kur pritej të hidhej në votim ratifikimi i demarkacionit, disa deputet të partive të ndryshme pozite e opozit nuk ishin të pranishëm. Ata rastisën që të jenë në një vizit në Malin e Zi. Madje kishte edhe nga ata deputet që publikonin foto nga kuvendi Malit e Zi në kohën kur në kuvendin e Kosovës po kërkohej prania e tyre. Pikrisht për këtë çështje, sot në seancën e kuvendit, kryeparlamentari Kadri Veseli bëri të ditur se atyre deputetve u janë hequr më ditjet. Derisa deputeti i Nismës Milaim Zeka arsyetoi mungesën e tyre, Veseli tha se deputetët do të duhej të ishin të pranishëm në sallë. Ne si deputet parlamentit Kosovës e kishim planifiku atë vizit dhe ne kemi ardhur në ora 4 në Prishtinë, por gjatë rrugës në kanë njoftu se është shty seansa. Më lidhe e kryesisë kuvendit, e mbajtur një ditë ma herët, ka kërkuar që të thejen deputetet të martën. Nuk jeni këthy, jeni me shpenzimet e juja, kini najtë për dëshirën e juj. Kjo është e që farë duhet thëmë, jeni munduar të postoni foto
patriotike nga ajo pjesë. Gjatë seancës së sotme në kuvend pati një përplasje mes deputetit të vetëvendosjes Frashër Krasniqi, I cili kërkoi fjalën në kohën për deklarime jashtë trendit të ditës, dhe kryeparlamentarit Kadri Veseli, I cili kërkoi që t'i ndalej fjala. Unë sot, sinqerisht, kom dalë këtu veç për mja u po edhe njëherë ftyrat juve deputetve të PDK-s, e disa edhe për juve të LDK-s, edhe mja u bo dhe pytje në një mënyrë shumë të sinqerë. Ndale a rezia fjallën? Jo, mëri, kom... Ndale fjallën edhe shkon vend, këtën vend. Se dhe patriotizm për nashë qëta? Ndale fjallën rezia shko këtën vend. Si ki e kryve, andin hoti. Andin hoti, ndale të fjallëa. Po e s'ki me folë, sa t'jem on kryetar, sot. Po vlasë tash për 3 minutë. Kjo situatë bëri që Lëvizja Vetëvendosje të lëshoj punimet e kuvendit. Ata thanë se do të shikojnë pozicionin e tyre përsa I përket këthimit në seancë të kuvendit, pasi konsideruan së është shkel regulorja. Ndërko, kuvendi Kosovës u detyrua të shkojnë në pauzë për shkak të mungesës së kuorumit. E kjo mungesë e kuorumit në kuvend ka kohë që po vazhdonë, duke qenë se edhe seanca e një dite më parë u shtypi krisht për shkak të mungesës së kuorumit. E Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alternativa që funksionojnë në kuvend si grupi vetëm parlamentar po kërkojnë rezolut të re lidhur me dialogun Kosovë-Serbi. Në një konferencë për media, ata thanë se rezoluta duhet të përcaktoj vijat e kuqe për çështjet që duhet të diskutohen me Serbinë. Kosovës. Në kompleksin e varrezave të dëshmorëve në Glogjan, familjar, miq dhe bashkëveprimtar me nderimet më të larta dhe nga garda e FSK-s I dhanë lamtumirën e fundit veprimtarit të çështjes kombëtare Isa Zhel Hasanaj. Isa Hasanaj I takon plejadës adhëtarëve të shuar të cilët e mbajtën të ndezur flakadonin e lirisë për vite e dekada me radhë. Kështu u tha në mbledhën komemorative të organizuar nga komuna Deçanit dhe organizata veteranit të luftës. Ne një vrez I tërë jemi rritur duke pasur si model tonin basenis, që sot po e përcjellim në botën e mësueshme. Kur një reu në jetën e vetë, arrin të jetë model për të tjerët, një kosisht bëhet I pavdekshëm. Gjithë shka dha, gjithë shka bëri që të realizori ajo që kajësisht është realizuar. E ëndrat e ti tonat janë pak më shumë. Isa Zhel Hasanaj ishte përfitimtari I hershëm I çështjes kombëtare. Prandaj vitet të 80-ta në ato kohë të organizimit kombëtare, ai u bashkangjet përfitimtarisë së organizuar ilegale të saj kohë, Komitetit të Vendit të Llogjan, për të qenë një ndër përfitimtarët shumë aktiv për lirinë dhe qëndrimin kombëtar. Isa Hasanaj ishte pionjer I një familje tradicionale e adetare në Dugagjin. Krahas veprimtarisë kombëtare Isa Lirisë Kosovës I afali edhe djalin dëshmor Artan Hasanaj I rënë në gusht të vitit 1998 në Glogjan bashkë me dëshmorin Naim Nimanaj. Në ruar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.